Shpërsimi i masave për të formalizuar bizneset nuk është vetëm një zgjidhje. Presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë në Shqipëri vlerëson nismën e qeverisë për të luftuar informalitetin, por njëkohësisht kërkon që të bëhet më shumë kujdes me biznesin e vogël. Nëse na duhet një efort speciale tatimore për të shkuar fshat për fshat të kërkojnë edhe për ata që nuk pagojnë taksat, edhe për ata që mbjellin drogë, edhe për ata që bëjnë gjëra të tjera që janë të keqe, do jemi gjithmonë në luftë. Unë them që mbasë duhet një fazë kur njerëz duhet të jenë mësuar me sistemin që siç është, edhe me rregull siç janë. Por në fund fundit, nëse do mbetet si reform thellë, duhet të ketë edhe incentive pozitive. Në përgjithësi, unë them që nuk kapet ujë me grusht, dhe më dhe kapet me një masë më të butë, por duke për asgjë nuk është zgjidhje. Në prag të diskutimit të paketës fiskale për vitin e ardhshëm, Crawford shprehet se kërkesa e tyre kryesore është ulja e taksave për të bërë Shqipërinë më konkurruese për thitjen e investimeve. Dhe më thonë të jemi konkurruos në rajon, nuk të jemi me taksë më të lartë se Macedonia ose Madhzi, të kemi një taksë mbi pagese që nuk bie vetëm nga shtresi mesme, sepse kuptohet që taksë personale bie më shumë nga shtresin e mesme dhe shtres të vogël të ekonomisë, sepse ata që janë të pasur nuk marrin rrogë në fakt. Dhoma Amerikane e Tregtisë është një prej institucioneve të para ekonomike që ka bërë shpesh thirrje për formalizim të ekonomisë.